afër hynores. E vërtet. Po prandaj. Ta vesh me se Albatrosi kohëve të fundit, domethënë na gjithmonë këshilla të mira pozitive, kohëve të fundit ka ndodhur disa vrasje Albatros vendin tonë, domethënë po ditë pak a shumë që ka humb dashuria për familjen. Në një farë formë familja shteti. Jo, po gjithmonë që prej korave. Jo, familja nuk është më falë Albatros, nuk është shteti, është kombi. Është kombi? Po si gatro, shteti është administrativ. Po. Më falë, po e vërtet, ki drejt. Po. Ne... Familja është kombi jëtë. E vërtet. Dorë të gjitje, e vërtet është. Që nga kohët më të vjetra, gjithmonë është thonë që njeriu është një lloj kafshë, dhe kafsha shtaza është mërë në njeriu. Dhe që tërkohën e ketë përpjekjen që ta më... Të largohesh sa më shumë për kësaj shtazë që i kemë në vetës. Ose dhe sa më tepër largohesh për kësaj shtazë, njëri ju fisnikrohet, edhe është më afër asaj që e bën njëri ju njëri. Të të mirës, po. Njëri ju njëri e bën shpirtrorja, e vërtet. Nuk e bën fiziku. Skon, mua, fakt, mua, mua më që ditë gjithmonë, do më sënë të betohem. Edhe kure sa po e njoha atere, pikës pari është romantiku i fundit. Është romantiku i fundit. Se ku e gjen atë frymëzim për atë romantizëm dhe shkrua në atë mënyrë aq idilike për dashurin, unë, digjo, Albatros, sinqerisht më vla, në sekundë. Në mos jesh, në sekundë. Ku? Se unë kam 9 vjetë në Tiranë. Dhe po përpiqem ta gjej. Të dashurohem me të gjitha forcat. Në regull, por, sa po ndodh, shikoj që përballë personi ndryshon dhe është diçka tjetër. Tani, do më thënë, dhe nuk kam arritur, nuk, do më thënë, mundohem dhe nuk është shoqëria shqiptare, nuk është se ajo që kam pa, do më thënë, është jashtëzakonisht materialiste. Dhe ka një llahta, ore ti, një sekondë, këto që shkruan për dashurin, ku i shef mollë? Ose ndoshta për shumë ke një, se dakord, unë dy poezi kam vërë, unë i kam gjarjet jetuara. Ti, ore, njëse, mos. Pse kesh? Mos ke dikë më buri dhe që i drejtojsh gjithë të vite. Po, po, shërë të jo që ta, njëse, primë o primë. Se po ti jetë këshu më vlatë. Ti, ma mirë, ti je njëri i lezuar dhe dinë që nuk ka, por nuk je, ti nuk mund të jesh i frymzuar nëse nuk e ke laurën tënde. E shikon. Jo, zakonisht kjo. Bravo, do të vini për ta ndërrisin. Tash është e bukur asaj gjë, është që ti duhet ta mbash për vete kush është Laura. Sepse në atë moment kur të gjithë bota di kush është Laura, të gjithë merren me Laurën e nuk të ngel ty asgjë nga Laura. Edhe ta ndotin. Ta ndotin Laurën, domethënë gjërat e bukura. Jo, jo, kështu është, është e vërtet, është e vërtet. Edhe një... E kuptom se duhet hedhuji, që të... Njeriu një gabim e vënë është që nuk jep ko vetës. Edhe tash me faktin që me këto probleme që përballemi është se kemi fitu këtë prirjen sa drejt që nuk japim ko vetës, përball një fenomeni, përball një problemi, përball një ngacmimi, përball një nervoze, përball një gomari që ta zë rrugën të trafik, përball një njeriu të egër i cili hedh beturinat pikatit të të bjenë poshtë. Për, absolutisht. Përbaj diku tjetër i cilin tret mëngjesit u lëret, babi, thuj se ti... Ta prej gjumin, ta prej gjumin. Ti nuk jep ko vetës. Edhe me vëndë që nuk jep ko vetës, ajo shtaza, mrena del. Edhe del, shtaza bravo. E ka instiktin me ragu, është instikt, do mënë shqyt, luftoj. Një të ndodhë lërë të ndashuri. Po, po, një... Si nuk japim ko vetës, jo ta njohim tjetërin. Po, po, pa tjetër. Po ta njohim vetën, kur jo, je me diken. Një sekund. Ta njëm dhe vetën brënda sot. Jo, ta njëm. Jo, jo. Unë pëshot ty për lartë, ty duke gjallë simpatik, edhe dhamë une me Sadrin, muj me kalu mirë. Edhe ti rrinë, mas një kohë e shot që humori, së vëzoj ju ti, mu nuk përbanë mu një mirë. Absolutisht. Edhe atë në kuptaj që me ty, 5 minutat e para atë mira, po minutën atë mirë nuk jam në regullë. Është një shprehje e bukur, mos e vlerësoni libër pi Kopertinës. Po, po. Ne, kur më raport me njerëzit që i lëm të futem në jetë, nuk japim kohë vetës me pa vetën ku jam unë me këtë njeri. Edhe kjo është arsyeja pse lidhje dështojnë, kjo është arsyeja pse shoqëri dështojnë, kjo është arsyeja pse njerëzit sot ka ca fytën, sepse duan rezultat aty për aty. Do rezultat për një herë. Për një herë. Sepse kjo është logjika konsumeriste. Është faleminderit, bravo. Pa, logjika konsumeriste, tap. Është ne jetojmë në diktatin e fast foodit.
Fix. Domethënë bashkëria është bërë fast food. Ai shikon, a folën për mediat. Po, po, e vërtet. Po është futur në një emision, dashurou ata, pam, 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 pastaj një sekond. Për 30 bëhet fejesa, Matesa. Po shikoj, mos u dashurou se do fusim reklamat, dashurou tani se mbaruan reklamat.